Well, first of all, dear Eddie, thank you very much for your warm welcome here in Tirana and for your hospitality. It's always for me a pleasure. Vjen sepse për mua është gjithnjë kënaqësi që të vi në Tiranë dhe sot unë vlerësoj dhe përgëzoj vendosmërinë e Shqipërisë dhe përpjekjet e saj për të bërë shtet anëtar i Bashkimit Evropian dhe kjo në saj të në veçanti rolit tuaj, Edi, një rol aspak të vogël sigurisht dhe angazhimit tuaj personal në këtë proces. Javën e shkuar, ashtu siç e konfirmua pra edhe në konferencën ndërqeveritare, ne e pamë ecurinë e Shqipërisë dhe Shqipëria në fakt ka përmbushur piketat e ndërmjetme për grup kapitullin e parë të çështjeve themelore. Kjo tregon që shtetet anëtare kanë kuptuar dhe vlerësuar angazhimin e Shqipërisë për të vijuar dhe për të ecur përpara më tej në anëtarësimin dhe rrugëtimin e saj pra drejt BE-s. Dhe ky është fillimi i një faze të radhës, një faze tjetër e cila është impenjative, e cila do të përqendrohet tek çështja e zbatimit dhe tek historiku që do të ketë Shqipëria. Dhe siç e thoni edhe ju shpesh, edhe këto reforma më shumë se sa kushte të vendosura nga Bashkimi Evropian janë në fakt zgjedhje nga ana juaj për të ndërtuar institucione të forta demokratike. Që do të thotë që një angazhim i vazhdueshëm i prekshëm politik për sundimin e ligjit dhe për ruajtjen e një gjyqësori të pavarur dhe llogaridhënës janë themele thelbësore për anëtarësimin në BE. Ju inkurajoj që të përshpejtoni përpjekjet tuaja për luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Bashkimi Evropian është në fakt partneri më i besueshëm i Ballkanit Perëndimor dhe i Shqipërisë. Është edhe investuesi kryesor dhe partneri më i rëndësishëm tregtar. Bashkimi Evropian mbështet pra pikërisht ecurinë e Shqipërisë, që Shqipëria të jetë një vend i begatë, i sigurt me anën e projekteve konkrete dhe politikave të tilla, si për shembull qasja që ju tashmë keni në zonën SEPA të pagesave në euro, ndërkohë në formë graduale ju po integroheni në tregun unik të BE-s, në programin e roamingut ose Roam Like at Home, apo në skemën zbulo hekurudhat e BE-s. Pra, anëtarësimi në BE është shumë më shumë se sa thjesht të jesh pjesë e tregut unik, do të thotë që ti bëhesh pjesë e një bashkimi politik i cili është ndërtuar në bazë të disa vlerave të përbashkëta dhe të zgjedhjeve të rëndësishme strategjike. Bashkimi Evropian ka sjellë paqe dhe stabilitet afatgjatë në kontinent për të gjitha shtetet anëtare, nëpërmjet institucioneve të forta demokratike, por edhe lidhjeve të forta ekonomike. Zgjerimi ua ofron këto mundësi, pra të njëjtat mundësi fqinjve tanë si Shqipëria. Por, në këtë kohë, plot pasiguri gjeopolitike në mbarë globin dhe pastabilitet ekonomik, më shumë se sa mundësi, zgjerimi është gjithashtu dhe një domosdoshmëri gjeostrategjike për Europën. Është investim tek paqja, stabiliteti dhe siguria e kontinentit tonë. Dhe për këtë arsye, unë me kërshëri pres që të ritakohemi shumë shpejt në samitin e përbashkët BE Ballkan Perëndimor të premten e kësaj jave në Tivat. Samiti do të jetë një shenjë e qartë e vendosmërisë tonë për ta çuar më tej bashkëpunimin tonë dhe për të ecur më tej në këtë punë që është bërë për zgjerimin e Bashkimit Evropian. I dashur Edi, ti ke një traditë që do të thotë që gjithmonë më propozon dhe më rekomandon letërsinë shqipe. Tashmë kam lexuar librat e Lea Ypit dhe librat e Kadares i kam në listën e librave që do të lexoj si vjet në verë. Të falenderoj për këto rekomandime, sepse në fakt më ndihmojnë që ta kuptoj më mirë Shqipërinë, por gjithashtu më kujtojnë edhe një gjë tjetër, që ne kemi një histori të përbashkët, një histori të gjatë që gërshetohet me njëri tjetrin, kështu që sot ne jo vetëm që reflektojmë për këtë histori të përbashkët, por po formësojmë edhe të ardhmen tonë të përbashkët europiane. Faleminderit shumë. Mr. President,